276 familje të bashkisë Kolonjës kanë përfunduar dyfishimin e ndihmës ekonomike. Një gjë e tillë është bërë me dinë nga kryetari i bashkisë Kolonjë Rion Isaj. Gjithashtu sipas tij do të ketë dyfishim edhe për familje të cilat përfitojnë nga bonusi 6%, duke e çuar kështu numrin e familjeve që do t'ju rritet ndihma ekonomike në 320. Kjo si një lehtësim për përballimin e situatës së vështirë të krijuar nga pandemia. Nga ana tjetër, Isaj është shprehur se bashkia e Kolonjës do të vijojë me shpërndarjen e ndihmave e paketave ushqimore për familjet në nevojë. Sipas Isaj, periudha e dyfishimit të ndihmës ekonomike është nga muaji janari deri në muajin qershor, kjo me vendim të Këshillit Ministrave. Nga kjo rritje përfitojnë të gjitha kategoritë që drejtohen me ndihmë ekonomike, si familjet në nevojë që nuk kanë të ardhura ose kanë të ardhura të pamjaftueshme, jetimët, të cilët nuk janë jetimore, prindrit me më shumë se 2 fëmijë, viktimat e trafikimit, pasdaljes nga institucionet e përkujdesjes shoqërore deri në çastin e punësimit, si dhe viktimat e dhunës në familje për periudhën e vlefshmërisë urdhrit të mbrojtjes që nuk trajtohen në institucionet e përkujdesjes shoqërore. Dhe ne do të jemi ata që do ta zbatojmë dhe besoj që në bazë të zhvillimeve dhe të situatës së pandemisë dhe VKM-ja besoj do të updatohet për të gjendur kësaj kategorie në nevojë. Ne sigurisht vazhdojmë për familje specifikave të veçanta kontributin me ndihmë ekonomike me pako ushqimore.